qytetarëve. Dhe pastaj u vërsulën të tërbur kundër televizionit, i vun drynin, i pren valen, dhe sot në gjykatat më serioze të botës Shqipërisë i konfiskohen 120 milion euro të Alp Kontrollit në aktin në gjobën më të madhe të kohrave. Miqtë e mi, 120 milion euro janë 300% më shumë se sa fondi i përcaktuar për 40% të popullatës në Shqipëri për fermerët shqiptar. 120 milion euro janë 4 herë më shumë se sa fondi i përcaktuar për kompensim në pronarve. 120 milion euro janë 4 herë më shumë se sa fondi i përcaktuar në buxhet për indeksimin e pensioneve. 120 milion euro janë 4 herë më shumë se sa bonusi i fund vitit për 780.000 pensionist. 120 milion euro janë 30 herë më shumë se sa ilaçet, se çmimi vjetor i ilaçeve për të trajtuar në spitalin onkologjik të smurë të rëndë. Pra, 120 milion euro janë një shumë e madhe të cilën shqiptarët e paguajnë sot, sepse ky televizion s'pranoi të klonohej si media tjera shtetërore. Nuk pranoj të bëj pazare me qeverinë, të fitoj tender apo të kërkoj leje ndërtimi për të bler nga Edi Rama. Dhe sot shqiptarët paguajnë nga taksat e tyre aktin kriminal të Edi Ramës e Rion Velis ndaj një televizioni, paguajnë gjobën më të madhe, kurse Altin Mercenari, Hesht, Partia Demokratike denoncoi në kohë veprën kriminale të Edi Ramës dhe Rion Velisë.